Karalluki na ka bo bashk. Unë e kujtoj kohën e luftës kur Shqipnia në Karalllukin e vet i ka hap dyert për Kosovën. E vërtet. Kam edhe detaje nëse do më të kallzu kur një gru që tonë në Shek ka pasnajt një pjesë e familjes jeme, ka pasonë në Shes Lopën. Mësë më shkruja të besim Dina Qarnë. Po përbes, e Shes Lopën e ju moj me bukë, që dishka. Oh. Unë isha në kampë, moj shimë mësim ati, jepshim më mësim në për kampe, si student, ish student, na pa të mbo një farë testi, matematikë dhe fizikë, dhe pa ta kalua testin, edhe jepshim mësim refugjatëve. Po visha mi vizitu nonën, vëllavin edhe motrin, konë në Rsheka, është në Rsheki që tu dikum, se nuk dimi gjithë mu. Edhe mojnë manda atë zojnë Sabria me burin e vetë, ku përën thunë, thënë, unë e Shes Lopën edhe ju majmë juve. Fukaralluki na ka bo bashkë neve, e nuk i meritojmë ta politikanë që na nënçmojnë. Si me arritë ky lideri që na bashkonë? Se deri tani në duart atyre që kemi lënë, me sa duket nuk vjen ky lideri. Si ta arrim ne, si shoqëri te ky lideri që na bën bashkë? Mas i kanë, nuk na kanë forcu shkollat, politika duhet me i forcu na. Duhet me pas fat me rënë mësues të mirë, mu bo disa mësuese profesor të mirë, mi majtë shkollën që kanë majtë para luftës në Kosovë, pa pagesë kanë punu. Edhe me pas fat edhe prindrit mi kuptu që për me na mashtru ma letë, ose për mes me mujtë me na mashtru kur, politikan ton dhe armiqët e poplit ton, neve na duhet shkolle fort. Por bosh në zanë student, mësus, profesor i fort, nuk mund të me të mashtru leta, edhe ti si a qëtë votin, thunë ta qëtë votin, po ti kime manajsh mu shkollën, kime manajsh spitalin. Di edhe statistika, sa parja del prej Kosovës edhe prej Shqipnis për shërim të shqiptarve të shkrejt, në për Balkanën, në Turqie, gjithë ka qëtë punë që të cilat kishin mund më kryi dhe të na. Qysh me gjithë këtë lider, thash, shkollim, ledzim, në kotë lirë, në shpi, ledzim, dashni me mjëllë për mes dojnës, për mes besimit, për mes plot moderator tjerë, të cilat fatkeqësisht, jënë të bo për qërë dhe jënë të bo emisione vetëm për klikime, dhe me nëzishë presi me të ndodhë dishka keqe, me të thirë në emision ty, edhe mi lujtë rolin, kështë për mëdhimesh ty që të ka ndodhë dishka keqe, vesh mi fitu disa klikime e disa pardut, du më thonë edhe moderatort, kom kritika të mdoja për 99%, po, për media 99%, 9%,